Këshilli për operacion zgjedhor ka miratuar sloganin për fushatën për edukimin e votuesve të rinj kryesisht në shkollat të mesme. Votapë miratohet slogani për mbajtja dhe dizajnit të fletë palosis, laps kimikëve, bizylykëve, stikersave, majicave, fletë botimit dhe skenarit për realizimin e videos për projektin për edukim dhe informimin e votuesve të rinj. Këshilli i operacioneve zgjedhore shqyrtoi dokumentin drejtuar OSBE ODIR. Për të përfunduar procedurat qoftë të rekrutimit, qoftë të tenderimit nga donatorët, të cilat mund të na ndihmojnë në aspekt të organizimit KÇZ. Themelimi i qendrës së trajnimit, studimi i fizibilitetit për identifikim elektronik të votuesve, vizita studimore për monitorim të shpenzimeve të subjekteve politike gjatë fushatave zgjedhore, komunikimi efektiv i brendshëm, informimi dhe edukimi publik me qëllim të fuqizimit të KÇZ-s për aktivitete zgjedhore ishin pikat që u votuan nga anëtarët e KÇZ-s.